Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës në planin e saj vjetor organizoi kampionatin e 4 mbarkombëtar të shaut midis qendrave kulturore të fëmijëve të rrethëve. Në këtë kampionat kanë marrë pjesë 11 rrethe dhe kampionati është i ndarë në 3 kategori sipas klasave vajza dhe djem. Si duket nga viti në vit interesimi i fëmijëve për lojën e shaut? Normalisht ka ardhë në rritje, ky është siç e thash është viti i katërt që organizohet dhe nga viti në vit shohim që është një pjesëmarrje disi më e lartë. Cilat janë moshat të cilat frekuentojnë më tepër këtë lojë? Atëherë në këtë kampionat e kemi të ndarë në 3 kategori, për vajza dhe për djem. Është kategoria e parë në cilë marën pjesë nxënës të klasës 4 dhe të 5, kategoria 2 që marën pjesë nxënës të klasës 6 dhe të 7 dhe kategoria 3 që marën pjesë nxënës të klasës 8 dhe të 9. Për vajza dhe për djem. Si pas e një të furgji, nga viti në vit është vënë re një interes më i madh për lojën e shahut. Shahu është lojë strategjike për dy lojtar, e luajtur mbi një tabel katrore e cila është ndarë në 64 fusha katror të vegjël, të cilët janë të ngjyrave të bardhë dhe të zezë, çdo fushë e bardhë kufizohet me fusha të zeza dhe anasjelltas. Në këtë lojë, vetëm ngjyrat e figurave që përcaktojnë filluesin e lojës zgjidhen rastësisht, kurse të gjitha veprimet e tjera i mbesin aftësive mendore të lojtarve. Qëllimi i lojës së shahut është marrja e figurës së mbretit të kundërshtarit.